Në lagjën nr. 16 të qytetit vijon procesi i rindërtimit të shkollës 9 vjeçare Qemal Mici, e cila u dëmtuar rënë nga tërmeti 26 nëntorit 2019. Ndërkohë, banorët e pallatit nr. 784 në afërsi të kësaj hapësire vazhdojnë të denoncojnë se objekti ku jetojnë po dëmtohet nga këto punime. Ata tregojnë se pallati rezistoi tërmetit, por jo hapjes së themeleve të shkollës që po ngrihet ngjitur me të. Jemi mbledhur se jemi të shqetësuar për riparimin e pallatit që na ka dëmtuar punimet e shkollës. Jemi në pritje të 2 muajve me shpresën edhe me gënjeshtrat e firmës, e cila e ka marrë përsipër për ta bërë, por nuk po vjen ta bëj. Na thotë do vim sot, do vim nesër, më në fund kam pruca skela tani, këto janë të bashkisë për të bërë atë si fasadën e jashtme, në një kohë që pallati ishte dëmtuar. Tashi neve jemi në shqetësuar sepse mos këta i mbulojnë ato gropat të çarat që janë për pallatit, edhe thonë që kemi riparu pallatit. Po gjendja nuk është kështu. Pallati duhet të riparuar. Këtu për jashta duket vetëm e çarme, po të vish mërë në shtëpia, ka dhe ulje, e çarje plakash dhe largim njëra nga tjetra 3-5 cm larg grop. Kështu që kur kalojnë kalamajt për shembull, bin mrena. E gjithë defekti është i këtyre. Këta thanë që ne sa të vim në lartësinë ku ka ardha i bodrumit, domethënë në fillim, do fillojnë punimet. Faktikisht, ku i thonë peshku ndetë, efterje më zërmë. Tërmeti nuk e tundi, nuk e lvizi nga vëndi, nuk bëjë një plasaritje. Erdhën dhe kontroluan se kjo ka qenë e vjetër si hapi e vogël. Këtu e 20 vjetë, se 20 vjetë për para është bërë palati, shtesa. Vjen momenti, bashkia bën dhe kontrolin në përshpia që s'kishim qarje, e mirë që janë në isovativi vogël, në krisje, e eliminohen vetë. Edhe kështu kaloj. U rëzua dhe shkolla nuk pësoj të dëmfare, filloj firma që u afrua asë një metrë ke balkoni, nga 6 metra u fut të trotuarit, gjitha që thëmon një metrë në gjithur me palatin. Rëshqitja, thërsia grëmimit 10 metra, që kanë bërë ata, rëshqiti palati, lëvizi. Problemi e se përna manë në rena. Kush do t'jo bëjë, mirë kjo pavin për t'a bërë nuse, se do e bëjë dhe bugur, për është e sakatuar, kush do i mari përsi për mbylljen? Si nga jashtë, si lartë taracë, si dhe nga ana tjetër. Plus dhe brënda, lartë e poshtë, në çdo hyrje. Qarjet në mure arrin në disa centimetra, ndërsa banorët dëshmojnë se ato vijojnë të thellohen. Në këtë pallat jetojnë 10 familje që denoncojnë vazhdimisht ato që po ndodh prej muajsh në këtë ndërtesë, e cila po dëmtohet gradualisht si pasojë e rindërtimit të shkollës 9-vjeçare Qemal Mici.